Më thuaj një person në botë me të cilin nuk do bie seks as për $1 million. Qështë ke pjetje? Wow. Nuk kam as një përgjigje, nuk... Si nuk? Një... $1 million e $1 million, do thosh? Jo, okay. S'ka lidhje, nuk bëj kompromiste me ato gjëra, s'kam bërë asnjëherë. Nuk e di, nuk do bëja asnjëherë, nuk do pranoja asnjëherë as simi. Jo, po ti po zgjidh një. Një person që nuk ka bot kuptimin tim, nuk më kupton mua. Nuk mendon si unë. Zakonisht, se u bë gjithë këtë pyetje, dhe asnjëri nuk bërgjet sakt. Të parët skualifikojnë familjarët. Po apshu babi, mami, me këta s'do bëja s'për 100 milion, po kjo milion. Djet. Jo, po s'djet, duhet na i thua që si djet. Jo. Ndi mani leket bënda familje, s'djet që po, nëse se mërvesh njëri.